të premten që shkoj u ftova nga përfaqësuesi i lartë për politikë të jashtme dhe zëvendës presidenti i bashkimit i Komisionit Evropian zoti Josep Borrell për një takim të organizuar në selin e bashkimit Evropian në Bruxelles të nivelit të lartë me presidentin e Serbisë. Ftesa e përfaqësuesit të lartë Borrell ishte shoqëruar me një tekst me 4 paragrafe që më tonte të lëshohej si deklarat në fund. Në paragrafin e parë, bëj ftes për përqendrim me urgjens në propozimin e bashkimit Evropian të përkrahur nga Gjermania e Franca për normalizim të marrëdhënie. Në paragrafin e tretë, teksti bën të thirrje që të fillonin me njëherë bisedimet për propozimin e bashkimit Evropian në nivel të lartë për të arritur një marrëveshje para marsit të vitit 2023. Natyrisht këtë propozim të zotit Borrell, unë e kam mirëpritur dhe tashmë ishim deklaruar që propozimi franko-gjerman të cilin zotri Borrell insistonte në takimin pares me 11 nëntor që tash tuti ta quanin propozim të bashkimit Evropian, paraqet një bazë të mirë për diskutim. Në paragrafin e dytë ishte çështja e targave së bashku me çështjen e garancioneve për komunitetin serb, të cilët do të diskutoheshin në propozimin e bashkimit Evropian, pra në marrëveshjen për normalizim, dhe gjatë 8 orëve i zhvilluam 6 takime, 3 takime bilaterale e 3 trilaterale. Para kushti për targat kishte të bënte vetëm me pezullimin e veprimeve të qeverisë së Kosovës dhe jo me ndalimin e lëshimit të targave nga ana e Serbisë. Në versionin inicial. Ne ishim të pajtimit që për të dhënë hapësirë bisedimeve për propozimin e Bashkimit Evropian, të pezullonin fazën e dytë të vendimit për targat, mirë po natyrisht atëherë kur Serbia ndalon së regjistruari makina me targa ilegale. Sepse nuk ka kuptim të mos vazhdohet faza e dytë, të kalohet nga vrejtet e qërtimet të gjobat, të mos ekzekutohen gjobat, e në anën tjetër të vazhdohen të lëshohen targat KM, PR, GL, PE, PJ, UR, e kështu me radhë. Ky propozim u pranua, dhe besoj që ishte një arritur e rëndësishme e takimit. Më lejoni të them që komuniteti serb në Kosovë është komuniteti më i mbrojtur e më i privilegjuar në kushtetutë të Republikës. Dhe kjo është rezultati i marrëveshjes gjithëpërfshirëse të ish presidentit finlandez Martti Ahtisaari, i cili ishte udhëheqës i ekipit ndërkombëtar ndërmjetës. Të drejtat për pakisa në kushtetutën e Kosovës nuk i gjejmë në atë të Serbisë, por nuk i gjejmë asë në shumë e shumë vendet e tjera anë në banë botës, përfshirë këtu edhe kushtetutat në vendet më të avancuara të Bashkimit Evropian. Tash, pas takimit që patëm atje, i cili pra gjithsej në këto bisedime zgjati 8 orë, Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe sigurisë, fatkeqësisht e ndryshoi premisën e negocimit të ditës hënë. Në kundërshtim me parimin e propozuar nga vetë ai, filloi të insistojë në një marrëveshje që adreson vetëm masat e mirëbesimit, pezullimin e gjobave për targë. Qëllimi i madh u hoq nga agjenda. Nevoja urgjente për propozimin evropian me mbështetje franko-gjermane u zhduk nga tavolina, duke u përshtatur qëllimit të Serbisë, presidenti së cilës kishte ardhur në Bruksel, jo për propozimin e bashkimit evropian, po për targat. Me datën 18 gusht, në takimin që kemi pasur, ishim dy pika të rendit të ditës, pika e parë, korniza e përgjithshme e marrëveshjes, pika e dytë, çështjet aktuale. Edhe unë në mbështeta këtë struktur të takimeve, sepse liderët shtetëror thirren për të bërë marrëveshjen e madhe, e finale. Po e ripërsëris, unë nuk jam as polic, as komandant stacioni, as shef katastri,
as zyrtar dëgone, që të merrem me gjithë farë çështjesh teknike të cilët dalin përgjatë bisedimeve. Ne jemi shtet me institucione dhe organe përkatëse, të cilët kanë shumë profesionistë të zëtë, që i zhvillojnë këso lloj bisedimesh. Unë shkoj atje për marrëveshjen finale, ndërkombëtarisht e ligjërisht të obligueshme, për normalizimin e plotë të marrëdhënieve me njohjen reciproke në qendër. Ky duhet jetë qëllimi dhe ky është kuptimi. Ndërkaq, autorët e propozimit të Bashkimit Evropian e braktisën propozimin e tyre, prandaj u takimi përfundoi. Sikurse në takimin e 18 gushtit, edhe në këtë takim unë isha i fundit që lëshova ndërtesën e Bashkimit Evropian. Sepse gjithmonë ekziston mundësia edhe për një përpjekje të fundit. Dhe më duhet t'ju njoftoj se ka qenë edhe përpjekja e fundit. Emisari special Lajçak ka ardhur tek dhoma ku ndodhi delegacioni ynë dhe e bëri edhe një përpjekje të fundit për një tekst i cili do ta përfshinte edhe propozimin e Bashkimit Evropian. Mirë po, më pastaj na njoftoi që presidenti i Serbisë nuk e ka pranuar këtë. Ndërkaq që përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian tashmë ndodhi në konferencë për media. Pra, tek ne ekziston edhe qëllimi, edhe qëndrimi, edhe arsyet, edhe argumentet për të arritur marrëveshjen ligjërisht të obligueshme, por ky duhet të jetë qëllimi i ndërmjetësve.